We are here again Jemi përsëri këtu this morning. këtë mëngjes. Thank you for coming. Ju falenderoj për pranin tuaj. Anyway, the truth is only for the brave. For the brave people. E vërteta është për njerëzit e guximshëm. This morning we're going to talk about diabesity. Diabetes and obesity. Në këtë mëngjes do flasim për obezitetin dhe diabetin. Today in medicine we call diabesity because we have put the two terms in one, diabetes and obesity. Në mjekësi sot ekziston termi diabesitet, që lidh dy sëmundjet, obezitetin dhe diabetin. Why is that? Pse ekziston kjo? We are going to talk about diabetes. Do flasim për diabetin. It's interesting for you. Është interesante për ju. But for all the people. Por për gjithë njerëzit. When we talk about diabetes, we're going to talk about diabetes type 2. Kur do flasim për diabetin, nuk kuptojmë diabetin e tipit 2. What we call sugar diabetes is the diabetes that goes with adult people. Është diabeti që shfaqet në njerëzit e rritur. There is type 1 diabetes. Është tipi 1. This is juvenile, as we say. It comes very early in the age, young people. Që prek të rinj, shumë të vegjël. But is another pathophysiology. Pathofisiologjia e tipit e diabet tipi 1 është ndryshe. Because like we said yesterday, it's an autoimmune disease. Siç e përmendëm dje, është një sëmundje autoimune. Okay? Type 2 is a degenerative disease. Tipi 2 është një sëmundje degenerative. Because you are not born with that. Sepse nuk lindesh me atë. It comes along as you getting older. Shfaqet me moshën. And as we research and study more, dhe për sa kohë e studiojmë dhe kërkojmë, we see that the two diseases, obesity and diabetes, shikojmë që dy sëmundjet mbi pesha dhe obeziteti, it's a question of who made the who. The chicken made the egg or the egg made the chicken. Lind pyetja, veza bëri pulën apo pula bëri vezën? Because many diabetic people are getting obese. Sepse shumë diabetik janë dhe mbi peshë. And many obese people develop diabetes. Dhe vlen dhe kundërta, persona mbi peshë shfaqin diabet. That's why we put diabesity, the term. Për këtë arsye është dhe termi diabesitet. So in the cover magazine of New Scientist, në revistën shkencore New Scientist, says we sleep less, smoke less, take more pills and live steady at 21 degrees Celsius. Why modern living is make us fat? Flem pak, konsumojmë duan pak, marrim medikamente dhe jetojmë në një ambient që ka një temperaturë 21 gradë. Pse në jetesën moderne po bëhemi më të shëndosh? Now it's very important conclusion that we live almost steadily at 20-21 degrees Celsius. It makes plays a great role if you become fat. Jetesa do me thënë temperatura e ambientit në 21 gradë luan një rol të veçantë që të marrësh në peshë. Why? Pse? You see, in the past, në të kaluarën, we didn't have this modern living that we put the air condition or the heating and we have comfort temperature at all the time. Në të kaluarën nuk kishim ngrojen dhe ajrin e kondicionuar, nuk kishim këto komoditete. If it is cold, we have the 20 degrees inside home, so it's warm for us. Kur është jashtë ftohtë, në shtëpi është ngrohtë 21 gradë. Or if it's summer, it's too hot outside, we just put the air conditioning and we... Ose në verë, kur është nxehtë jashtë, ne ndezim kondicionerin dhe është përsëri freskët. What this means for our body is the following. Çfarë kjo në kupton për trupin ton është if it's cold and I'm getting cold, nëse është ftohtë dhe unë ndjem ftohtë, when you have a fever, kur ke temperaturë,
One symptom is that you start chilling and start, Një simptom është që fillon të dridhesh, që ke ethe. Why you make this spasm, this muscle spasm? Why you do this? Pse muskujt kuren dhe bëjnë këto Because lëvizje spastike? through the muscle spasm, the body is trying to produce heating. Muskujt duke u sispasur përpiqen të prodhojnë nxehtësi. By producing heating, then comes in a good condition. Duke prodhuar nxehtësi, But the, vjen dhe trupi në... but the production of heating requires energy. Por prodhimi i nxehtësisë nga muskujt kërkon energji. That means you burn calories. Djeg kalori. Today we don't do this. Sot nuk e bëjmë këtë. Because our environment, the inside environment where we live is steady 21 degrees. Sepse ambienti i brendshëm ku jetojmë ka temperaturë konstante 21 gradë. Simple word speaking. Duke thënë thjesht, there is no need nuk ka nevojë our body to produce more energy. Që trupi ynë të prodhoj energji. What the body is doing with the calories? Çfarë bën trupi me kaloritë? Deposit. I depoziton. Okay? That's why we become fat. Për këtë arsye bëhemi dhe mbi peshë. I don't mean that if it's winter here in Albania and it's minus 20, you don't put heating. Nuk kuptoj me këtë nëse kur është dimër dhe nuk duhet të ndezim grojen në minus 20 gradë sepse do ngrim. But we try to be convenient, summer or winter. Por mundohemi të jemi të gëzojmë komoditetin në verë dhe në dimër. The Western lifestyle has influenced us. Stili jetesë në botën perëndimore na ka influencuar. And we want to feel comfortable. Dhe kërkojmë gjithkohën të ndjejmë komoditetin. We don't want to sweat anymore. Nuk duam të djersim. You see, I don't know if you are Christians or not. Nuk e di nëse jeni kristianë. But in the Bible, God says in the first book in Genesis, by the sweat of your brow you're gonna live your life. Në kapitullin e parë të Biblës, Zoti thotë që bukën do e fitosh me djersën e ballit. So, and Apostle Paul says, whosoever doesn't work, he will not eat. If you don't work, you don't eat. Pavlo në Bibël thotë kush nuk punon nuk dhe do aj. But today we want to eat without working. Njerëzit sot kërkojnë të anë pa punuar. In 1990, në 1990-ën, I was in the army. Isha në ushtri. At that time the borders with Greece were closed with Albania. Në ato kohë kufit ishin mbyllur me Shqipërinë. And at that time I was in the army and I was in the borderline here in the... Në ato kohë isha në ushtri dhe ndodhesha në kufi. At that time your president was Ramiz Alia. Në ato kohë presidenti I Shqipërisë ishte Ramiz Alia. At that time things happened and he has opened many prisons and the first wave of the people of Albania came to Greece. Atëherë erdhi dhe vala e parë e migrantëve shqiptar në Greqi. And we were in the army and we were trying to stop this and that. Ne ishim në ushtri dhe në ato kohë përpiqeshim të ndalonim valën e migrantëve. I was in the special forces. Unë ndodhesha në forcat speciale të ushtrisë. That means we were trained very hard. Kjo nuk kuptonte që ishim stërvitur. I recall that we were trying to grasp the people in the mountains and they were running, they have a lot of endurance. I ndiqnim njerëzit në përmale dhe shikonim që ata kishin rezistencë dhe rendnin. We were dhe ne lodheshim. They were running like leopards. Rendnin si leopard. And then I have good friends in Greece now, they come from Albania that from 1990. Sot kam miq të mirë që erdhën nga Shqipëria që nga 90-ta. They have made families there, homes. Kanë krijuar familje, shtëpi atje. Their children goes to school in Greece, Fëmijët shkojnë në shkollë atje. They say to me, I will not go back to my country because my children are here. What shall I do in Albania? I'm here. Që nuk do rikthehen sepse fëmijët jetojnë atje. I have a friend that I know him from that time. Kam një shok që e njoh nga ajo kohë. And he is saying to me, dhe më thot, Kostas, when we came to Greece, Kosta, kur erdhëm në Greqi, we never got sick. Nuk u sëmurëm asnjëherë. Now, after so many years in Greece, tani pas kaq shumë vitesh në Greqi, we have the diseases of the Greeks. Kemi sëmundjet e grekëve.
Yeah, I said, yes, you eat like the Greeks, you drink like the Po, Greeks, sepse ani dhe pini si grekët. you get sick like the Greeks. Dhe së mureni si grekët. So it's better to be like Albanians. Është më mirë të jeni si shqiptar. Don't follow the Greeks. Mos i ndiqni grekët. So why the modern living make us fat? Pse jetesa e sotme na bën na sëmur. Something else. Diçka tjetër, In 1 hour or 2 hours, we cannot, në 1 orë ose 2 orë extrapolate this big subject. We cannot, there are many nuk things mund to ta say. prezantojmë këtë temë. But one clue is that don't try, if you are fat, to lose weight. Don't try to lose weight. Don't try to lose weight. The first sentence was. The first clue, just a first hint. clue. Indicje është që mos përpiqemi të humbim peshë. You see, when you go to a dietologist, they try to make you lose weight. Kur shkon në një dietolog, ata përpiqen që të humbësh peshë. By reducing the calorie intake. Duke ulur marrjen e kalorive. No, that's wrong. Ajo është e gabuar. Because they put the calorie intake down, so you lose weight, but long term you gain the weight back. Afat shkurtë, ata ulin kaloritë, trupi humb në peshë, po afat gjatë, trupi do I marr sërish. We call it the yo-yo effect. You know the yo-yo? Ne You know quajmë what a atë yo-yo is? efekti jojo. No. It was with a piece of thing that they were just doing yo-yo. Okay. You never played yo-yo? Rriqet prap ku vetë, do me thënë, ti mendon që ikën, ajo të vetë prap aty ku është. No. She's right. Like a ball? Yeah. You have to gain muscles. Not try to lose weight. Nuk duhet të humbësh peshë, po të formos muskuj. Because when you get on diet, Sepse kur fillon me dietën, you stop eating. ndalon të hash. The first 72 hours, what you lose is not fat, you lose water. Në 72 orët e para ajo që mbet është ujë. Then you lose muscles. Pastaj fillon të mbet masë Your muskulore. body will not give fat away. Trupi nuk do e heq dhjamin. Fat is deposit like you have some small amount of money somewhere safe in an emergency case. Fat is the same thing. Indi dhjamor është si një sasi parash që kemi vendosur diku në rast nevoje që nuk ikin. Don't try to fight evil with evil. You have to overcome evil by doing good. Nuk duhet të luftojmë të keqen me të keqen, por duhet ta fitojmë me të mirë. Okay? So you need to gain muscles. That's why it's Duhet të good to fitojmë muskull. exercise daily. Exercise. Për këtë është e rëndësishme ushtrimi ditor. Physique. Before 100 years ago, 100% of all people, they were just working physically. Para 100 vjetëve puna shumicës së njerëzve ishte shumë fizike. Today, everybody's Në ditët e sotme teknologjia there is no exercise. nuk kam aktivitet fizik. You have in your body 225 skeletal muscles. Në trupin ton, 225 në trupin ton kemi pair of skeletal muscles. Kemi 225 çifte muskujsh. So you have to use it. Duhet I përdorim. Something else. Your brain Diçka tjetër, is a muscle. truri është një muskull. It consumes almost 35% of the calorie intake daily. A muscle that is not moving, 35%. Truri është një muskull që nuk lëviz, por konsumon 34% të kalorive tona ditore. If you use your brain, Në qoftë se e përdor. if you use your brain but just thinking, working, eating, sleeping, Në qoftë se e përdor trurin thjesht për ngrënë, pirë, të then fjetur, then your brain goes, the truri then Activiteti. then dementia comes. dhe And ndoshta Alzheimer is coming. shfaqet Yeah. demencia dhe Alzheimeri. So, let's see some things about diabetes now. Të themi disa gjëra për diabetin. Okay? Is it okay? If you have any questions, Në qoftë se keni pyetje, you just stop and ask. thjesht pyesni. Okay? So, we start first here. Fillojmë fillimisht këtu. Okay, here is your pancreas. Këtu është pankreasi.
Here is where insulin is producing. Këtu është vendi ku prodhohet insulina. Because in the moment that we eat something, Në momentin që ne am diçka, a message is going to the brain. një mesazh shkon në tru, Brain is activating the cells here that is producing insulin. truri aktivizon qeliza në pankreas për të prodhuar Because insulin, when you eat, the blood sugar will go high. sepse kur am niveli i sheqerit në gjak rritet. A small secret. They say to diabetics, don't eat carbohydrates. Don't eat. Thonë se diabetikët të mos hanë karbohidrate, Because they raise the blood sugar. sepse rritin nivelin e sheqerit në gjak. That's why they go. Some dietologists they go to ketonic diets to eat meat. Disa and dietologë propozojnë dietën ketonike. Now, whatever you eat, Çfarëdo që të hani, your body will convert it to carbohydrates. trupi do e shpërbëj në karbohidrate. Because your cells need sugar, carbohydrate. It's the fuel, it's the benzene, the gasoline. Sepse qelizat, sepse nevojitet qelizave, karbohidrati është karburanti i qelizave. Without carbohydrates, your cells will die. Pa karbohidrate qelizat do të vdesnin. Now, the problem is if the carbohydrates are refined or complex. Në qoftë tani pyetja është në qoftë se karbohidratet janë të rafinuara ose të papërpunuar. When is refined, then is junk food. Kur është e rafinuar është ushqim junk. But is when is complex is whole wheat, as it is Kur është mentioned. I papërpunuar, integral, Then is okay. atëherë është në rregull. When you take wheat, the corn, the wheat, and you make bread, whole wheat bread is okay. Kur merr grurin dhe nuk e përpunon ashtu siç është bën bukë integrale është në rregull. But white bread is junk food. Buka e bardhë është junk food. Because there is no fiber. There is no fiber Sepse inside. nuk ka fibra. Okay? And fiber is releasing very slow the sugar, the carbohydrates in the bloodstream. Fibrat bën që niveli i sheqerit në gjak të rritet ngadalësisht. Okay? So, Po e misrit si është? From corn, bread from... yeah, if it's not processed, the corn. Në që se nuk është e përpunuar është në rregull. Okay? God wanted that the bread will be made by wheat, not by corn. Zoti donte që buka të bëshe nga gruri, jo nga misri. Corn, you eat it like this. A rule of the thumb. Eat the food as more natural as it comes in nature. Rregulli i arti është që të am frutë, të jam ushqimet ashtu siç vijnë nga natyra. Because when you take corn, Sepse kur e merr misri, and you just make the process like this, Dhe then përpunon. it loses a lot of substance, good substance. shumë substanca humbasin. To give you a very, very simple example. Të jap një shembull. What is more natural? Çfarë është më natyrshme? To eat orange or the orange juice? Të ha portokallin apo të pi lëngun e portokallit? Portokal. Portokall. To eat the olive or the olive oil? Të ha ullint apo vajin e ullirit? Olive. You see, the more you go away, you deflect from nature, the more problematic it comes. Sa më shumë largohesh nga natyralja, aq më shumë problematike bëhet situata. That's the main idea. So here's the pancreas, Këtu është pankreasi, and here there is in the head of the pancreas these cells that producing insulin, so blood sugar will go në high. koka e pankreasit janë qelizat që prodhojnë insulinën për të ulur nivelin e sheqerit. In type 1 diabetes, Në diabetin e tipit 1, the immune system is coming and is destroying this place here. sistemi imunitar vjen dhe i shkatron këto qeliza. So there can be no production of insulin. Kështu që nuk ka më prodhim të insulinës. That's why the person becomes diabetic. Për këtë arsye dhe personi bëhet But in diabetik. type 2 diabetes, Po në tipi 2 i diabetit, insulin is producing in pancreas. insulina prodhohet nga pankreasi That's why if you make blood tests, dhe nëse bën një analizë të gjakut, you have hyperinsulinemia. You have a high percentage of insulin in your blood. ke përqindje të lartë të insulinës në gjak. What is the problem with the diabetic people? Cili është problemi me persona diabetik? There are 4 symptoms normally a diabetic person has. Ka
4 simptoma të përgjithshme që një person diabetik ka. In medical language, we say with poly. Poly. We put the first noun poly. Just Në translate. gjuhën mjekësore ne vendosim fjalën poli Poly from means, Greek. yeah, from Greek. Poli shumë. Much. Shumë. We say poly urination. Urinimi. That a diabetic person urinates more Persona frequently. diabetik urinojnë shpesh. Polythirst. He's thirsty. He's thirsting more. Has more thirst. Ka shumë etje, Poly eating. a shumë. He wants to eat more. And poly tiredness. He's Lodhje- getting tired very often, very fast. Dhe lodhje madhe dhe shpesh. What is the food that a diabetic person is craving, wants to eat, desires? Cili është ushqimi që një diabetik dëshiron të ajë? What kind of food? Çfarë lloj ushqimi? Sweet things. Të ëmblat? Sweet things. Why? You see, Se? if I'm diabetic, I check my blood sugar. Nëse jam diabetik, matë sheqerin në I gjakë, have, let's say, blood sugar 200. I'm too high. sheqerin 200 mg per mililitër. That means I have a lot of sugar in my blood. Kjo nuk kupton që kam shumë sheqer në gjakë. But I still want to eat something sweet. Po megjithatë dua të ha diçka të ëmbël. You will never see a diabetic person says, I want to eat broccoli now. Nuk do dëgjosh një diabetik të thotë, unë dua të ha brokoli tani. But if it's chocolate, oh Qofse yeah, është një conë she's çokoladë. laughing. Oh yeah. No diabetic goes to broccoli, goes to As- chocolate. Diabetikët zgjedhin brokoli, jo çokoladë. Why? If I have too much sugar in my blood, Pse nëse kam nivel të lartë sheqeri në gjak, I still want to eat sugar. dua të vazhdoj të haj sheqer. Do ngrihet akoma më lart. What's this? The sugar in blood will raise. The blood sugar is already raised up. Niveli është i lartë. If my blood sugar, my blood is full with sugar, Nëse në gjakun tim niveli sheqer është i lartë, normally I don't want to eat something sweet. normalisht nuk do doja ta diçka të ëmbël. But my blood sugar is high, Po niveli sheqeri është lartë and still I want to eat something dhe sweet. unë vazhdoj të kërkoj ta diçka të Why? ëmbël. Pse? We're going to explain this. Do e sqarojmë. Type 1 diabetes, we explained that. Type 2 is the Tipi cells resist the action of insulin. Tipi 1 të diabetit e përshkruam, në tipin 2 të diabetit, qelizat janë rezistente ndaj insulinës. That means Kjo nuk in kupton, your cells në qelizat you tuaja, have receptors, në qelizat tuaja ka receptor, many types of receptors, shumë lloje and you receptorësh have receptors of insulin. dhe ka receptor të insulinës. So let's say here is the cell, this place is the cell, Le të themi atë kjo është qeliza and this is the door, okay? dhe kjo është dera. And you are sugar. Dhe ti je sheqeri. You're a woman, you're sweet, you're sugar. Ti je grua, je ëmbël, je sheqeri. So you want to get inside here, Ti inside the kërkon cell. ty është në qelizë. The door is closed. Dera është mbyllur. Here, this handle here Doreza atje is the insulin receptor. është receptori insulinës. The insulin receptor has to be pushed Receptori i insulinës duhet të shtypet, to be open që të hapet dera, so that you can come in. që mund të hysh brenda në Sugar. qelizë, Why sheqer. sugar has to come in Pse sheqeri duhet të hyjë brenda në qelizë? inside the cell? Why? Pse? To go to mitochondria Që të shkojnë në mitokondrin, is the engine of the cell, është motori i qelizës, and sugar to be burned ku dhe sheqeri do digjet, to produce energy. që të prodhojë energji për trupin. But the problem in diabetes type 2, Problemi në diabetin e tipit 2 është sugar is coming sheqeri and vjen coming and coming dhe vjen dhe vjen and is accumulating outside of the cell. dhe përqendrohet në nivel të lartë Okay. jashtë qelizave. So now it's a problem. Tani kemi një problem. It doesn't come inside. Nuk vete brenda në qelizë. It's like having your car Është si të kesh makinë full with gasoline plot me benzinë inside the cockpit, brenda në not in the deposit. me benzinë brenda në makinë dhe jo në servatori. So if you just try to light a cigarette inside the Qofse- cockpit, boom. Nëse do ndisni një cigare, do ndodhte një shpërthim. Okay? So why doesn't come in?
Pse sheqeri nuk hyn brenda? Because the receptor of insulin here, this handle here, Receptori, doreza e derës në këtë rast si shembull, is locked up, locked down. është i kyçur. Okay? From whom? Nga se? From another substance is called resistin. Nga një substancë tjetër që quhet rezistinë. This substance is coming Kjo here, substancë blocking the receptor, and the Vjen në sugar is receptori, out. e bllokon dhe sheqeri ngelet jashtë. And if the sugar is accumulated outside of the cell, Dhe kur sheqeri grumbullohet jashtë qelizave, then the blood sugar is high. niveli i sheqerit rritet në Then you gjak. have problems in your eyes, Pastaj shfaqen probleme me in shikimin, your kidneys, me veshkat, in your heart, me zemrën, in your blood vessels. me venat. Then you go to doctor. Pastaj shkon te doktori, You go to the eye doctor. okulisti, You go to the kidney doctor. doktori veshkave, You go to nefrologu, the heart doctor. doktori zemrës, You pay money. paguan And lek the system is working. dhe sistemi kështu funksionon. You take medication, Merr medikament, drug industry makes money, industria farmaceutike bën everybody fitime is happy. dhe gjithë janë të lumtur. Then one day you just make... Dhe një ditë pëson infarkt dhe Then the undertaker, you know who's the undertaker? well, who is that? The one that digs the grave. Dhe më pas vjen momenti i varrimit i personit që do ta varri. She's dead. Yes. Oh, I have job. Oh, he makes money also from your death. Dhe ata kanë fitim nga vdekjet e But you are not happy anymore. po nuk je i lumtur. She has a question. Yeah, please. Tani si mund të, domethënë, ne që kemi të mbyllur edhe s'na kalon në qelizë sheqeri, si mundet të kalon? We diabetic, that we have this problem, the sugar doesn't get in the cell. What can we do to make it work? We started now. Just have Filluam tani, some filluam tani. patience. I'm going to explain this. Do e shpjegoj. What you can do. Çfarë mund të bësh? The problem is not, for me to explain what you can do is very easy. Problemi për mua nuk është të të shpjegoj çfarë do bësh, shumë e thjeshtë. The challenge is if you will do what I will say to you. Problemi do të ishte nëse ju do bëni atë që unë do ju thoja. Do kemi gjë? She has some. Sorry. Yeah, please. E di çfarë kam bërë kur e kam sheqerin lart? Nuk megjithëse jam dakord me atë që ai thotë që ne nga një diabetik duam një gjë të ëmbël ose kupton. Po në shumë raste unë kam bërë vrap në parku. Dhe kam parë që më shulur. Kupton, nuk kam kërkuar të When she had high blood sugar level, she had to try not to eat something sweet, but she put on her jogging clothes and went out to run. Okay. And the sugar level went down. Today we have a synthetic insulin Sot kemi insulinën sintetike that the diabetics they just që diabetikët e marrin me shiring. Before the invention of synthetic insulin, Përpara se të shpike insulina sintetike, especially for the type 1 diabetes, në rast të veçantë në diabetikët e tipit that the 1, pancreas could not produce atje insulin, ku pankreas nuk mund të prodhonte the insulinë, only solution that the doctors had, e vetmja zgjidhje që kishin doktorët, they just put the patients to i exercise. vendosnin pacientët të bënin aktivitet fizik, Because by exercising, sepse me aktivitet fizik you push your cells, especially the muscle cells, because you exercise, me aktivitetin fizik I detyron qelizat e muskujve to push inside sugar Që të inside the cell. që të So shtyn sheqerin energy brenda, will be produced, që të shtyn qeliza brenda, sheqerin brenda në qeliza dhe energji të prodhohet, but not in the right way, po jo në mënyrën e duhur. not like this. Please come. Do you know how? By what exercise is doing? Po jo në mënyrën e duhur, Invasion. That's not the right way. pra sheqeri nuk hyn në mënyrën e normale në qelizë brenda. There is a third type diabetes. We call it gestational diabetes. Është dhe një tip Let tjetër I me explain. diabetit, It's a type of diabetes sometimes appears to women during pregnancy. është diabeti që faqet në gratë kur janë shtatzëna në periudhën And then e after shtatzanisë. Mua më shfaqur kur
cai medicul menstruațial. Atëherë më shfaq. Diabeti, Edhe ky rast. No, after menstrual cycle, that's the time when the diabetes appeared. Po ky lloj tjetër është vetëm në gratë shtatzëna dhe pastaj ikën prap, nuk është se kam patur një shoqe, kur ishte shtatzan i ndodhi kjo dhe kur lindi iku pastaj. It's periodical, this type of diabetes. Yeah, it's only not to all women, but to some women. Jo në të gjithë gratë, por në During disa gra pregnancy. vetëm gjatë shtatzanisë. After the woman delivers the baby, this diabetes is. Pas lindjes largohet. But the main problem is here. Problemi i madh është tipi 2 diabetit. Almost 90% of diabetics are type 2. Më shumë se 90% e diabetikëve janë tipi 2. Type 1 is, we see, between 5 and 10% Një diabeti është midis 5 of dhe the 10% total e people. diabetic E të around the gjithë world. diabetikëve në botë. Okay? Even to type 1 diabetes, if you change your diet and exercise, read this, minimize the insulin doses and the risk of complication. Edhe në diabetin e tipit 1, në qoftë se bën aktivitet fizik dhe ndryshon dietën, do ulësh dozat e insulinës që merr dhe do shmangësh komplikacionet që mund të shfaqesh. Type 2. Në tipi 2, We call it today, the diabetics type 2, they have insulin resistance. e quajmë që qelizat kanë rezistencë ndaj insulinës. Your doctor will not explain like this. Doktori nuk do ta shpjegojë në këtë mënyrë. But that's the difference. Po kjo është You ndryshimi. see, the main difference between you and Ndryshimi i an madh animal midis teje dhe një kafshë is that I can talk to you and you can understand. është që unë mund të flas ty dhe ti mund të më kuptosh. We have logic, Kemi logjik. okay? And that's very important for doctors to explain to people why they get sick. Prandaj është e rëndësishme nga ne doktorët ju shpjegojnë njerëzve pse sëmuren. But then my challenge is I explain in my programs, I explain to people why they get sick and what they can do to get healthy. Sfida që kam unë në programet e mia është t'ju shpjegoj njerëzve pse sëmuren dhe si mund të bëhen mirë. Any disease. Çdo lloj sëmundje. Like yesterday we Si mentioned. dje Okay? kur përmendëm, Do you know what's the problem then? a di cili është problemi me The ata? majority don't want to make the changes. Pjesa më e madhe nuk duan të bëjnë ndryshime. Cancer patient comes to me. Pacient me kancer vjen në mua He's still smoking. dhe vazhdon dhe konsumon duan. I said to him, hey, you know you have to give up smoking. E di që duhet ta ndalosh konsumin e duanit. Please, can I smoke 2 cigarettes per day? Just 2. Të lumtë mund të konsumoj vetëm It's 2 not- cigare në ditë. Nuk është asgjë. The other person is fat. Oh, Personi tjetër është i you shëndosh. you mean I will eat no pizza at all? E ke fjalë, nuk duhet të ha më pica, Just one pizza. vetëm një picë, No alcohol. as fare alkool, Please. të lutem. You see, my job is Puna ime to take the mirror të marr pasqyrën and bring it in front of you dhe t'jave përpara jush and say to you, dhe të them, look yourself in the mirror. shikoj veten tënde në pasqyrë. The majority of the people, Pjesa më e madhe e njerëzve they do 2 things. bëjnë 2 gjëra. They either go away from the mirror Largohen nga pasqyra or they break the mirror ose thyen pasqyrë, because it's very convenient to live your life the way you like. sepse është shumë komode të jetosh jetën siç e do ti. And just take the medication, Dhe thjesht merr oh, medikamentin, blood sugar is down. Okay. ulet niveli i Now sheqerit. I can eat whatever I like. Tani mund të ha çfarë dëshiroj. You understand what I'm saying? My job is to make you responsible in Puna your ime life, është t'ju bëj ju të ndërgjegjshëm. so that you will not need me. Kështu që nuk do ju nevojitem. That's why when they ask my wife, what specialty does your husband has in medicine? Kur pyesin gruan time çfarë kualifikimi ka burri juaj në My wife mjekësi, says, he's a poor doctor. është një doktor i varfër, thot, përgjigjet gruaja. Because with health, you cannot make money. Sepse me shëndetësi nuk mund të bësh lek. But with a prolongation of disease, you can make money. Po me zgjatjen e sëmundjeve mund të bësh So- fitim. Insulin resistance runs in the families, not inherited, but you can see it in the families, mother to daughter or
grandmother to daughter, Rezistencën ndaj insulinës e shikojmë dhe brenda në familje, but it can become very much worse depending on po mund të bëhet shumë keq në varësi nga how much body fat you develop in your sa masë dhjamore ke total në trup, body, especially visceral fat, fat that is Në around the visceral organs. në veçanërisht në pjesën e këtu të barkut. Okay? The food you eat. Ushqimi që ha, Hippocrates, the father of medicine, has said, Hipokrati, babai mjekësisë tha, let your food be your medicine and the medicine your food. lere ushqimin të jetë medikamenti ynë dhe medikamenti yt të jetë ushqimi. How much you exercise. Sa aktivitet fizik bën. Okay? Here, it's very Ktu complicated, është e komplikuar. but today's from Dr. Blair, Në ditët e sotme Dr. Blair how you become diabetic shpjegon si bësh diabetik. has to do with your genes, Ka të bëjë me gjenet, you're resistant in insulin, rezistenca ndaj insulinës, body fat, masa dhjamore, intra-abdominal fat, what is it, visceral fat, dhjami brenda në pjesën e stomakut, physical inactivity. mungesa e aktivitetit fizik, If you're all day je ulur dhe shkruan në or in the tastier, couch just looking TV, ose në divan dhe shikon televizor. what kind of diet, especially if it's high fat diet, Në qoftë se dieta është e lartë në yndyrna, alcohol, në alkool, saturated fat. You know what's a saturated fat? në Bad yndyrnat fat, e evil fat, në yndyrnat e këqija që i quajmë, meat, në qumshi, dairy products, mishi, and not meat, especially when it's grilled. në veçanëri kur mishi bëhet Now. në qymyr. Half Picture. kilo of red meat grilled on the charcoal. Gjysmë kile mishi e pjekur në qymyr, Charcoal, eh? That says, oh, it's very delicious. është shumë e shishme. Half kilo meat Gjysmë kile nga ky mishi, has is like smoking 600 cigarettes, të konsumosh këtë mishin është si të konsumosh 600 cigare. because charcoal, when it gets heated, releases benzopirin, is a carcinogen. Kur qymyri digjet lëson një substancë që quhet benzopirin. Yeah. And, Që është and this kancerogene. benzopirin goes and absorbs to the meat. Dhe kjo substancë shkon dhe ngjitet te mishi. Then you eat the meat. Dhe pastaj konsumon mishin. It's like with half kilo that you have smoked 600 cigarettes. Me- That's the risk of having cancer. Me konsumimin e mishit është një lloj sikur konsumon 600 cigare Then you eat the meat, dhe konsumon mishin, you smoke the cigarette, ndes dhe cigaren, you drink the alcohol, pi dhe alkoolin, then you pray to God. pastaj lutesh. Then, by the way, we Me take rastin. alcohol Marrim alkoolin and we say in Greece, all over the world, cheers to your health. dhe Cheers. në emër të shëndetit, e themi dhe What you say in trokasim gotat. Albania? Gesundheit. To In your the health. name of joy. In the name of joy. So, Gesundheit. Yeah. In Greece, it's yamas. That means to our health. In Greek means në greqisht thonë Ja. për shëndetin Jamos. ton, për shëndetin. Now, you raise alcohol, that is death, Kur ngre gotën me alkool që është vdekja and you say to our health, dhe thuan në për shëndetin ton, according to medicine, sipas mjekësisë, we call it this schizophrenia. ne quajmë këtë skizofreni, That you put death and you say health. që vjen në gojë vdekje dhe thua shëndeti. Okay? Now, and smoking Konsumi i duanit and stress. dhe stresi. So, if you smoke, you drink alcohol, your nutrition is Në qoftë se ke stres, konsumon duan, pi alkool dhe dieta nuk është me you përshtatshme, have stress in your life, ke stres në jetë then you have more percentage to get more fat. dhe ke më shumë rrezik që të mbledhësh masë dhjamore në And trup. like we said yesterday, Dhe siç tham dje, the bad genes that you inherit from your father or mother can be dhe activated. gjenet e këqija që trashëgon nga prindrit do aktivizohen Then you have diabetes. dhe më pas ke diabet. Let's see something Le in, të shikojmë in diçka diabetes. në diabet. Inside the cell,
Brenda në qelizë, especially the muscle cells në veçanërisht qelizat e muskujve, that resist që rezistojnë, the action of insulin. që i rezistojnë insulinës. What's the problem? Now you see the problem. Cili është problemi? Tani You është see, problemi. here is your cell, Këtu është qeliza, here is the door, këtu është receptori, dera, and here is the receptors. dhe këtu For janë receptorët e insulinës. You see, now this is insulin, Kjo është insulina, is coming normally to the receptors, shkon dhe ngjitet në receptorët, and the insulin is locking in the receptor, dhe insulina e kyç receptorin, and then the receptor is activated and is open the door. I'm just simplifying this, okay? It's opening the door. insulina vetë receptori dhe hapet dera. Why? You see, glucose will come, sugar will come in and go to mitochondria and be burned to produce energy. Sheqeri shkon në mitochondrit dhe digjet për të prodhuar energji. Why now is resisting and the door is not open for sugar? Pse tani receptori reziston dhe nuk le insulinën të hyjë brenda? This is the reason. Kjo është arsye. Intramucellular fluid. You see, in medicine, we use very difficult words. Në mjekësi përdorim terma të mëdha, të vështira, So the other person will hear this. që personat e tjerë kur i dëgjojnë, Intramucellular lipid. intramiocellular Wow. yndyrna, He's clever. mendojnë, është i zgjuar. He's clever. I'm Shumë gonna i pay zgjuar. him. Dhe paguaj. Master. Zoti. You see, President Rama is not so clever like me. Zoti Rama nuk është If I kaq i say to your zgjuar. president intramucellular lipid, he will make Nëse do i thoya president këtë term, do më shikonte. Intra means Intra. inside. Intra nuk kupton brenda, Mio means muscle. mio është muskull, Cell means cell. cel është qelizë, Lipid means fat. lipid është yndyrna. Simple speaking. Inside your cell, E thjeshtëzuar brenda you qelizës have fat. ke dhjam. And because the fat is here, Dhe për arsye që dhjami ndodhet atje, inside here is fat. brenda këtu ka indi dhjamor, Fat is blocking the signal, indi dhjamor pengon sinjalin so the receptor will open for sugar to come in. që receptori të hapet për sheqerin që ty brenda. Now, if you go to your specialist, to your Nëse doctor, shkon në doktori tënd and say, dhe i thua, I have diabetes kam diabet because of intramucellular lipid, për arsye të intramiocelularit yndyrnave që you ndodhen në will have to qelizë, see the face of your doctor. duhet të shkosh reagimin e doktorit. That's top class research about diabetes now. Ky është kërkim i klasit të parë për diabetin, për diabetin. Most probably your doctor here doesn't know this. Me shumë mundësi doktorët e sot nuk e njohin. That's the cause Po kjo është arsyeja. why we have insulin resistance. Pse kemi rezistencë në insulinë? Now it's analytical here. Kështu është Fat thjeshtë. inside muscle cells. Atëherë indja mor brenda qelizave është problemi. Okay? That's the problem. And fatty foods boost this problem, Dhe increase. ushqimet me shumë yndyrna e rritin këtë problem. Okay? In America, Në Amerikë we have some facts here. kemi disa fakte që do And prezantojmë. America is dictating and the whole world is obeying. SBA-t diktojnë dhe tër bota tjetër ndjek. I saw yesterday even here E pash the dje problem with young people. e pash dje edhe këtu problemin me të rinjt. They dress like Americans, they eat like Americans, they think like Americans. Vishen si amerikanët, anë si amerikanët dhe mendojnë si amerikanët. They're going to die like the Americans. Dhe për këtë arsye do vdesin dhe si amerikanët. Today, this number is not real. More than 25 million Americans are diabetic. Më shumë se 20 milion amerikanë janë diabetik And 50% of them, they don't know it. dhe 50% nuk e dinë sëmundjen që kanë. More than 500,000 diagnosed every year. Gjysmë milioni diagnostikohen çdo vit me diabet.
6% is between this age. 6% janë grup mosha 45 deri në 64 vjeç And 20% of them are over 65 years dhe old. 20% e të diagnostikuarve janë mbi 65 vjeç. Now listen to this. The total costs for diabetes in America Kosta totale for the cure or for anything, for diagnosis, for cure, for treatment, for shpenzime totale për diabetikët, for complications. për komplikacionet që mund të shfaqen nga diabeti, amputimi i gjymtyrëve, operacionet. Every year, çdo vit, only in America, vetëm në SBA, is from 90 till 130 billion dollars every year. Shpenzohen 90 deri në 130 bilion dollar. Only in one country. Vetëm në një vend. And only for one disease. Dhe vetëm për një sëmundje. Now, 130 billion dollars in United States every year, a lot of money. 130 bilion dollar për SBA çdo vit është shumë para. Now, if I go to the president, Mr. Biden, Nëse shkoj te presidenti zoti Biden, and I say to him, dhe I them, we can solve the problem, unë mund ta zgjidh problemin, and we can save 130 billion dollars. Dhe t'i shpëtojmë këtë shumë të madhe parash, to send it to Albania, t'ja dërgojmë Shqipërisë, to make schools, që të bëjmë shkolla, to have better education, që të kemi nivel arsimimi më të mirë, to have better relationships. Të kemi marrëdhënie më të mira. President Biden will say, yes, yes, let's do this. Presidenti Biden do thotë le ta bëjmë. Tell the people the truth, how they can become healed from diabetes. Thoj njerëzve të vërtetën si mund të bëhen mirë nga diabeti. Kështu që nuk do ndodh. 61% of Americans are overweight. 61% amerikanëve janë mbi peshë. Obese. Obesity. 57% increase of the obese Americans only in 8 years, from 1991 to 1999. 1991 deri në 1999 kishte një rritje të obesitetit me 57%. I was astonished the last time I came to Albania. I was in fear, and today when I compare, I see that the people here getting more obese. Jam I mahnitur nga rafundit që isha në Shqipëri në Fier, I shikoj në krahasim me atëre njerëzit sot janë bërë më të shëndosh. What can happen with diabetes if you have diabetes? Çfarë mund të ndodh me diabetin nëse ke diabet? Your life expectancy shortened till 10 years or more. That means you could live, let's say 70, you will live 60, 10 years or more because you are diabetic. Jetë gjatësia do shkurtohet mesatarisht 15 vjet, kjo do nuk kupton nëse do jetosh 70 vjet, do jetosh 60 vjet vetëm nga And I think that diabeti. We all want to live, okay? Dhe unë besoj që të gjithë duam të jetojmë. Nobody wants to die. Asnjë nuk do të vdes. 160,000 deaths each year only in United States. 160,000 vdekje çdo vit në SBA. That's a war. Ajo është një numër lufte. But nobody talks about this silent war. Po asnjëri nuk flet për këtë luftë të heshtur. 2 to 12 times to increase the risk to have a heart problem. Rreziku për të pasur një problem me zemrën rritet 2 fish, 2 deri në 12 herë. 2 to 4 times the risk of stroke, to have a stroke. Rreziku për një hemoragji, goditje në tru hemoragji cerebrale rritet 2 me 4 herë. It's the number one cause of blindness in United States. Up to 24,000 Americans get blinded because of diabetes every year. Është shkaku kryesor I humbjes së shikimit në të rriturit dhe përafërsisht 12,000 me 24,000 raste çdo vit. And they still keeping having their same lifestyle. Dhe pacientët vazhdojnë të ruajnë stilin e tyre të jetesë. Because diabetes 2 can be reversed if your lifestyle changes. Sepse diabeti tipi 2 mund të rikthehet, if your lifestyle changes. Mund të rikthehet nëse ndryshon stilin e jetesë. And it's really a sadness that this happens. Dhe është e trishtueshme që kjo nuk ndodh. In the city where my wife comes from in Greece, Which city? Elassona, it's a city Near near Larissa.
në një qytet afër Larisë në Greqi. I'm going very often there, and I know a person has a cafe. Shkoj shpesh atje dhe është një person që ka në një kafene atje. And like here, I had a lecture there in that city. Dhe atje bëra një seminar si këtu. About diabetes. Dhe tema ishte diabeti. He is 45 years old. Ai është 54 vjeç. He said, I was diagnosed. What can I do? Më tha që jam diagnostikuar me diabet, çfarë mund të bëj? I explained to him. Ja shpjegova. He said to me, I will pay you more, just tell me the truth. Do të paguaj më shumë, thjesht më thuaj të vërtetën. I said, you don't have to pay me. Nuk It's duhet të okay. më paguash. That's the truth. Kjo është e vërtetë. It's free. Është falas. By the way, Me këtë rast, the most important things in life gjëra më e rëndësishme në jetë are free of charge. gjërat më të rëndësishme në jetë janë falas. The more you pay, Sa më shumë paguan, the less the value. aq më shumë bie vlera. Okay? That's why love is free. Për këtë arsye dashuria është falas. That's why Beatles, they had the song, Beatles, Kënga e money Beatlesve. can buy love. Kënga e Beatlesve, para nuk mund të blerë dashurinë. No, you cannot buy. Nuk mund ta blesh. And he had the complications, we'll see that complication because of diabetes. He started having gangrene in his right leg. Gangrenën në këmbë djathtë. In the first two. Në dy gishtat e mëdhenj të këmbës. I said, hey, change your life, stop smoking. But your nutrition, get to the sunshine. I thash të ndryshoj stilin e jetesës, të ndaloj duanin. Drink water, not Coca-Cola. Të pi ujë dhe jo Coca-Cola. Okay, I will do that. Në rregull do e bëj. 5 months later I went there. Pas 5 muajve I saw him the same person. e takoj dhe e shikoj që ka ngelur And një when person. he saw me, Dhe kur më shikon mua, you see, a patient that is a sinner një person që është mëkatar, keeps having the sinful lifestyle. që vazhdon jetën e tij mëkatare, When he sees me, kur më shikon mua, he thinks that I'm Moses that came down from the mountain with the Mendon që jam 10 commandments. Mojsiu që erdha me 10 komandat Then comes like this. dhe ul kokën. Please, my doctor said that gangrene has proceeded up to the elbow. Doktori tha që gangrena është ngritur dje në gjuri. You have to do something now. Duhet të bësh diçka tani. No, from yesterday you have to start doing things. Që dje duhet të filloj të bëj diçka. Oh, I have no. You know what? My doctor says to me just to amputate the leg, and they put me a prosthetic. Doktori më tha të amputoj këmbën dhe thjesht të vej një protezë. I said, are you crazy? E pyeta nëse është You can save your leg. Mund të shpëtosh këmbën? It's not hair that you cut it and it will grow back. Nuk është flok që ta presësh dhe të rritet prap. Forget it, doctor. I Haroje. will cut it, it's okay. Është në rregull. He went through and he made the operation. Po dhe bëri amputimin e këmbës. Now he goes like Robocop. Tani ecën si Robocop. Do you know what he said to me? A dini çfarë më tha? What you are saying me to do is too hard to do, too difficult. Ajo që më thua mua të bëj shumë e vështirë për ta bërë. It's too difficult to change to vegetarian diet. Është kaq e vështirë që të bësh një ditë vegetariane, To stop smoking të or ndalosh alcohol. alkoolin dhe duanin. Yeah, that's the joy of my life. Ajo është kënaqësia e jetës time. Okay, I surrender. U dorëzova. A factor in half of all foot and leg amputations. Diabetes is the number. Diabeti, The half of amputations in the United States is because of this. gjysma e amputacioneve të duarve dhe të këmbëve, arsyeja është diabeti. 60,000 amputations every year in the United States because of diabetes. 60.000 amputacione të gjymtyrve çdo vit në SBA për shkak të diabetit. Every given year, 50,000 diabetics goes on dialysis 50% because of complications. e diabetikëve për arsye të komplikacioneve bëjnë dializë Due to të veshka. diabetic nephropathy, as we said. për arsye të dëmtimit të veshkave. Is the number one cause of peripheral neuropathy. That means your nervous Është goes crazy. një nga faktorët kryesorë dëmtimit të nervave në periferi të gjymtyrve And for women, increased risk for breast and uterine cancer. dhe në Breast gratë and uterine.
rrit mundësinë për shfaqje të kancerit në gjoks dhe Kebemuta. në qeskën e urinimit. But here we did some tests with diabetics with type 1 diabetes that is more serious. Këtu bëm disa teste në diabetikët e tipit 1. We put them and these diabetics they change their lifestyle. I vumë këta diabetik të ndryshonin stilin e tyre të jetesës. Now in 1 year they have 76 reduction in retinopathy. That means they saved their eyes. 76% e tyre ulën rrezikun për dëmtimin e shikimit. 54% reduction in kidney disease. 54% më pak sëmundje That means from the komplikacione të veshkave. Yeah, exactly. That means from the 100 diabetics that they have problems with their kidneys, Kjo nuk kupton nga 100 diabetik që kishin probleme me veshkat, 54 saved their kidneys because they changed their lifestyle. 54 i shpëtuan veshkat e tyre thjesht sepse ndryshuan stilin e jetesës. They didn't have to go to dialysis. Nuk duhet të bënin dializë. 60% reduction in peripheral neuropathy. So 60% ulje të dëmtimeve të nervave në periferi. 35% decrease in cardiovascular risk. 35% ulje të sëmundjeve të kardiovaskulare. You don't have to pay money, you don't have to make operation, just change your life. Nuk duhet të bësh operacione të paguash para, thjesht duhet të ndryshosh stilin e jetesës. How to control your blood sugar through diet? Si të kontrollojmë nivelin e sheqerit nga dieta? High protein, high fat diet and with low carbohydrate diet is very risky. Dieta me përqendrim të lartë proteine, yndyrnash dhe që me nivel të ulët të karbohidrateve është e rrezikshme. But a high complex carbohydrate, high soluble fiber. Soluble means that can be dissolved in water. Fiber can be dissolved in water with fat and with fat. That means if your diet is with complex carbohydrates, have a lot of fiber and a lot of fat that is coming from monosaturated. That means from nuts, from this, like almonds, like peanuts and this diet is very good for your diabetes. Dieta me karbohidrate komplekse, si thamë të papërpunuara, e pasur me fibra dhe nga yndyrna që vijnë kryesisht nga frutat e thata. Fat that comes from nuts. From nuts, po. Almond, peanut. Bajame, kikerik. Këto janë të mira. Po. Without salt and no roasted, raw. E pa pjekur dhe pa krip. If it's salt and roasted, the nuts is a grenade, is an atomic bomb. Sa më shumë përpunuar tjetë, aq më keq është për shëndetin. Okay? And when you lose weight down to your ideal weight, because the more weight you have, the more increase the risk. Dhe kur u mbet në peshë dhe arrin një peshë ideale, sepse mbi peshën ka riskje. Meat and death from diabetes. There was a very well-known study in Loma Linda in the United States. Një kërkim i njohur në Loma Linda të Shëbave. Mishi dhe vdekja. How often they use meat in their diet? Për diabetikët sa shpesh përdonin mishin në dietën e tyre. Those that they ate no meat is 1. That means it's ground zero. Rreziku i diabetikëve që hanin një herë në javë mish. Those that they eat almost daily meat. Për ata që u hanin për ditë mish në javë, u rrit rreziku për të shfaqur komplikacionet e diabetit me 3.8%. Now, meat is red meat. Mishi. Like from be, mu. I kafshëve. Meat is chicken. Mish është mishi pulës. Meat is fish. Mish është peshku. And meat is also milk and cheese. Mish është gjithashtu djathi dhe qumshi. Because it's liquid meat. Sepse është mish i lengët. Till today, I have written 34 books. Kam shkruar 34 libra. Now I'm writing 2 books at the same time. I'm going to 36 books now. Po shkruaj ndërkohë 2 libra të tjera. And with 1 encyclopedia of
natural remedies and health. One encyclopedia. Dhe një enciklopedi për temat e shëndetit. 8 books are in English and the 26 are in Greek. 8 libra janë në anglisht dhe 26 Now, në greqisht. I have written one book about milk. Kam shkruar një libër për qumshin. Oh. And when you go open in the TV, in radio, in internet, në televizion, në radio, and talk about milk, dhe flet për qumshin. I was in Cyprus in the university there as professor. Isha profesor në Universiteti i Kipros. And they kicked me out because of dairy industry. Dhe më largua nga puna sepse ndërhyvi industria e bulmetit. They called the dean of the university and they said, kick him out. Telefonuan me dekanin e universitetit dhe hoqin nga puna. And other things. Dhe gjëra tjera. The gap is widening between American culture and healthy lifestyle. You see the gap. The emptiness. Gap means the emptiness. The vacuum. Hapësira vakumi midis kulturës amerikane dhe një stilit të shëndetshëm të jetesës gjithmonë rritet. That's why we try to build bridges. Për këtë përpiqemi të bëjmë ura. With health, not American lifestyle. Të bëjmë ura me stilin e shëndetshëm të jetesës dhe jo me kulturën amerikane. See, USA Today, look at these burgers. Shikoni këtë burger. Super size, king size. And you see portion size and fat content out of control. Porcionet dhe yndyrnat jashtë kontrollit. And this is like I mentioned yesterday the Harvard Health Nurses study. You remember with the nurses that they work at night and day with the breast cancer? E përmendëm dje për infermierët që punojnë me turne dhe në lidhje me kancerin e gjirit. Now this is published research. It's not just I'm standing and say whatever I want to say. It's a published research. Kërkim shkencor I publikuar dhe jo thjesht përshkruaj unë. Women that they were followed for 11 years with kidney damage because of diabetes. Gra që kishin diabetin u ndoqën në një periudhë kohe 11 vjeçare për të parë dëmet në veshka. Animal protein intake associated with continual loss of kidney function. That means the more meat you eat, you lose your kidneys. Proteina shtazore kishte lidhje me humbjen e continual loss of kidney function. Me humbjen progresive të funksionit të veshkave, që do me thënë sa më shumë mish, aq më shumë. It's not that I eat today a steak. Nuk është se unë sot ha një bërzoll. And then my kidneys are gone. Dhe në moment kam dëmtim të veshkave. It's not that I smoke one cigarette and I have cancer. Që konsumoj një cigare dhe pësoj kancer të mushkëlive. Is anybody of you a smoker or ever smoked? Konsumon ndonjëri nga ju duani ose ka konsumuar? In the past. Okay. Now, let's say you don't know anything about cigarette. You never know cigarette, okay? Le të themi nuk e njeh cigare, nuk kishe asnjë raport. He comes, Antonio comes. You have to smile to be more. And your wife will see later on these videos and she's going to judge you. Sepse do më shkojë gura në kamerë. Now, Antonio comes to you and says, "Oh, friend, hey man, this is cigarette." Shikoj këtë, kjo është një cigare. And you ask, what is cigarette? Dhe pyet çfarë është? Ask him. Çfarë është cigare? Oh, it's something good. If you do this, you put it inhale inside you, you're gonna feel good, man. Nëse e ve dhe e fut në trupin tënd do ndihesh mirë pastaj. Good. And then you ask him, try it. Let me see how good you feel. Dhe I them provoje. But he's clever. He gives the cigarette to me. Po është më I zgjuar dhe so I take the cigarette and I'll do this. Look at me. And I fall down dead. Marr cigaren, e heq dhe bie për dhe I vdekur. Are you going to smoke? A do konsumoj duan. But when you see me, më shikon, try it. And then, because when you smoke, the nicotine goes to your brain shkon në tru and makes it docking like a key with a key lock.
ngjitet atje, bën si Chelsea me bravën and is releasing dopamine. dhe lëshon dopamin. And then dopamine makes you feel Dopamina, like you sniff cocaine. That's why you are addicted. Dopamina të bën të ndjesh mirë, për këtë arsye të bën dhe të varur. Okay? Nicotine produces addiction through dopamine. Nikotina bën varësi nëpërmjet dopaminës. Then the carcinogens that makes the cancer to you is another story. Substancat karcinogjene që zhvillojnë kancer është If një you tjetër see histori. me falling dead with one inhalation, Nëse më shikon mua që të vdes me një heqje të cigares, nobody will smoke. asnjëri nuk do të pinte If duan. you saw me taking ouzo or wine and make Do më shikoj të pija uzo dhe verë dhe të nobody will drink. bia poshtë, asnjëri nuk do konsumonte If alkool. you see me eating the steak or souvlaki or gyros, Nëse më shikoj të haja bëdhollën, gjiron, nobody will eat. asnjëri nuk do konsumonte. It Pasandaj takes time. nevojitet kohë And the stupid person thinks, dhe personi mendon my father was smoking 2 packs a day and he lived 300 years old. babai im konsumonte 2 paketa duan ditë dhe jetonte 300 vjet. The reason, the reason is Arsye. not if you live or die or if you get sick or if you are healthy. That's not the problem. Problemi nuk It's not, The let's problem- say, I smoke, I get sick, I don't smoke, I'm healthy. No, that's not the Problemi issue. nuk është konsumoj duan sëmure, nuk konsumoj duan janë i shëndetshëm. The issue is it not legal? Because it's legal. The issue is ethical? Is it right? Tema është kjo që bëj, është morale, është e drejtë. Is it promoting health, A promovon goodness, shëndetin, mirësinë, joy, lumturinë, beauty, bukurinë, love? dashurinë? No. Jo. Because there are people that they never smoke and they get cancer, Se ekziston edhe njerëz që asnjëherë nuk konsumon duanin and people that they smoke and they don't have cancer. dhe njerëz që nuk që konsumon dhe nuk kishin kancer. My problem is not for you if you have cancer or not, whether you smoke or not smoke. Problemi im nuk është nëse ju keni kancer ose jo, konsumon Let's duanin ose jo. We are parents, okay? We have children. Ne jemi prindër, kemi fëmijë. I used to be a smoker too. Edhe unë konsumoja duanin, 3 packs per day. 3 paketa në ditë, Camel without filter, cigare Camel pa filter. okay? 3 packs a day. 3 paketa në I ditë. used to be 132 kilos. Isha 130 kg. My nickname was Gorilla in Germany. Më thrisnin shokët goril. Now I'm a chimpanzee. I would just shrink a little bit. Ka humbur në masë, i thonë shimpanze. I was drinking, Jack Daniels was my favorite. Pia whisky Jack Daniels ishte e imja e preferuar. Beer for me was water. Birën e pia si ujë. And I have eaten the half of the pigs in Germany. Kam ngrënë gjysmën e derave në Gjermani. Okay? Schweinehaxe and currywurst, bratwurst, and so forth. So I know. E di, e njoh. I know how it feels. E njoh, e di si ndihesh. I used to say when I was waking up in the morning, prepare my coffee, Kur ngresha në mëngjes dhe përgatitja kafenë, I was drinking frappe, a pia cafe, frappe in summer, në verë, with 4.5 sugars, spoons of coffee, 4.5, me 4 gjysmë lugë kafe, and 7.5 or 8 sugars of Dhe shtate- spoons of sugar, 7 gjysmë me 8 lugë sheqer. and Me with një milk. Kanët të madhe me qumësh. And I was doing this. I was raised up in the morning, Ngresha në mëngjes, drinking the first cold coffee, pia kafe në ftohtë and then, dhe ndisja cigare. wow, what a joy, man. Sa kënaqësi. And I was saying to myself, Dhe I tha vetes time, are there stupid people in the world, they don't feel this joy? e ka njerëz të tjerë budallë në botë që nuk e din ta shijojnë këtë gjë. Today I'm saying to myself, Sot I them vetes time, how many stupid people are in the world, they're doing this in the morning? sa njerëz budallë ka që vazhdojnë të bëjnë këtë. You see, because the punishment when we do something wrong is taking a long time to be expressed, that's why people think it's okay to do the wrong thing. Bëjmë të keqen dhe mendojmë se nuk ka konsekuenca sepse ato shfaqen në kohë.
You see? But they ask me, if I cut everything, smoking this, I have no joy in life. Nëse ndaloj tëra nuk kam lumturi në jetë. And I'm asking, Dhe pyes, is this joy është kjo lumturi to put death? të vesh vdekjen? I am a parent, I have a daughter. Jam prind, kam një vajzë, She's 24 years old. është 24 vjeç. All of us that we are parents, for you here and for those that they're gonna see later on the videos, Të gjithë ne që jemi prindër dhe ata që do shkojnë më vonë në video. I was a heavy smoker. Okay? Isha një duanpirës. Have you ever seen a parent, a father or mother that is a smoker Keni parë një prind që është konsumatori duanit, to just inhale që të treq cigaren, and go above the baby and do to të the shkoj baby? fëmijës përpara dhe ta fryjë në fytyrë, tymin e duanit. No parent will do this. Asnjë Okay? prind nuk do e bëj atë. They may go out in the balcony and smoke, Mund të shkojnë në balkon dhe ta konsumojnë. but they never smoke inside the room where the baby, the newborn baby is there. Nuk konsumojnë asnjë në një dhomë ku është fëmia e vogël. Why? Pse? Why they don't do this? Unë them të kundërtën. Uh, Ka she- nëna, she said- edhe kur janë shtatzanë, edhe kur kanë fëmijë në krapin cigarë. She said there are also parents during the pregnancy or where the child in room is, they still smoke there. I know. There are doctors that say to women, pregnant women, you can smoke. It's Ka dhe okay. doktor që ju thon grave shtatzëna mund të konsumosh duan. These scientists, they have to just shoot them. Oh, no, not shoot them. No, shoot them. No shooting. They have to take them out in public working, to work there outside in the public all day just Ta dig. mjekët që bëjnë këto propozime duhet t'i vendosim në punë publike, dore. Send them to Gulag T'i dërgojmë në gulag në Siberi, to work there. të punojnë. They don't deserve to become Nuk scientists. nuk duhet t'jenë mjek. No. But when the baby is born, Kur fëmia lin, normally, normalisht a normal parent will never smoke in front of the një prind baby. normal nuk do konsumoj Okay. duan përpara fëmijës. Why? Pse? Tell me the reason why. What So is the arsye pse? motivation that gives the power to this addicted person not to smoke? Kush është motivacioni i këtij personi të varur që mos e bëj atë përpara fëmijës? Sepse kur pi duan, ai që është ngjitur te merr më shumë. She said she talk about passive smoking. When you smoke in a room, No, my The question, kids- my question is different. pyetja What ime gives është the ndryshme. motivation to this addicted person not to smoke? Cili është motivacioni që e shtyn këtë prind mos e bëj këtë para fëmijës? Where this person gets the power to resist the addiction. Ku e merr fuqinë që të rezistoj këtu varësisë që mos e bëj para fëmijës? It's very simple. Është shumë e thjeshtë. Dashuria që ka për fëmijën. From out of love for Yes. Po. You see, it's the love. Është dashuria. Because this parent loves the baby. Sepse ky prind e do fëmijën. Do you know why you smoke and drink? A di pse pi alkool dhe konsumon duan? Or eat? Dhe a? Because you don't care for yourself. Sepse nuk interesohesh për veten You tënde. have stopped loving yourself. Ke ndaluar të duash veten tënde. That's why Jesus said, Këtë tha dhe Jezusi. if you don't become like children, Në qoftë se nuk bësh si fëmijët, you cannot see the joy of life. nuk mund të shkosh lumturinë e He jetës. didn't say joy of life, he said the kingdom of God. Nuk tha lumturinë e jetës, po mbretërinë e Perëndis. You cannot have joy Nuk if mund you are kesh not like a sport child. Lumturinë në qoftë se nuk je si fëmijë i vogël. That's why you need to be born again. Për këtë arsye duhet të rilindësh. Otherwise, there is no joy. Nuk kanë mënyrë tjetër lumturi. When the diet is, like we said, with carbohydrates, Kur dieta fiber and është, this, siç e tha, me karbohidrate, fibra, your cholesterol will fall and triglycerides, nivelet e kolesterolit dhe triglicerive bie, blood pressure will fall, tensioni i gjakut ulet, and your insulin will be cut down to zero, especially to type 2 diabetics. dhe dozat e insulinës do ulen, mund të ulen edhe deri në 0 And you reduce the risk of death from heart disease. dhe ule rrezikun për sëmundje kardiovaskulare. So you have multiple benefits. It's not only for diabetes, it's for all Ke shumë health promotion. benefite nga duke ndjekur këtë lloj diete. You have better gastrointestinal function. Një sistem më të mirë tretës,
Look at these colors. Are not Shikoni beautiful? këto ngjyra, nuk janë të bukura? Is there beauty in a dead meat? Because it's dead. Ka It's bukurinë dead. në një ushqim të vdekur, You have to slaughter the animal to eat it. duhet ta pres shkafshin që ta. Can death promote life? Mund të Now, vdekja të promovojë make this jetën. experiment. Now we are about to finish the lecture. Go to your home and do this Bëni këtë experiment. eksperiment, shkoni në shtëpi dhe bëni këtë eksperiment. Take a deep plate, not a Merr flat, një a pjatë deep. të thellë, Fill it with water. mbushe me ujë. And take a very fresh piece of steak meat, red Merr meat, një copë bërzolle të brizola. And put it in the vendose plate inside the refrigerator. brenda në frigorifer. Leave it there for 3 or 4 days. Lera atje për 3-4 ditë. You see what will happen. Do shikoni çfarë do ndodhë. It start falling, you know. Fillon të shpërbehet. Take a carrot Merr një karrot, with the green stuff. Cut the carrot and leave only the head with the green tail. merr karrotën, prije dhe lere vetëm kokën dhe bishtat e gjatë. Put it in this plate Vere në këtë pjatë me in the ujë refrigerator në frigorifer. and see what happened in 4 days. Dhe shiko çfarë do ndodh 4 ditë. Sprouts will develop. Rrajnjët do dalin. So you see, life will come, Dhe shikoni jeta do vi. but the other substance it's a dead thing. Po substanca tjetër mishi është e vdekur. And I hear many young people come to me because they do bodybuilding and martial sports and martial arts, Shumë të rinj që bëjnë, MMA and this, and say we need to eat meat to have power and shumë të rinj pretendojnë që No. ju duhet mishi dhe proteina për të rritur masën I have muskulore. videos here. I have videos here, perhaps in the afternoon lecture. I will show to you. Kam video që mund t'i tregoj sot mbas dite. I'm going to show you top athletes, Do ju top tregoj class athletes that they're vegan, Atletë top që janë that they're vegan. vegetarian që Even Mike Tyson, the very famous Mike Tyson, dhe boxer, famshmi Mike became Tyson, vegan now. bokseri është vegan. Somebody has said, Dikush tha, if you want to have the power of an ox, you know what's an ox? Tavros. në qoftë se Bull. do të kesh forcën e demit, You have to eat what the ox is eating. Do- Don't eat the ox. duhet të hash çfarë demi, jo të hash demin. The biggest animals upon the earth are vegetarians. Kafshët më të mëdha në botë janë vegetarianë. Whale, a blue whale in the sea, Balena në det, is eating phytoplankton. a fitoplanktone, Rhinoceros, rinoceronti, elephant, elefanti, and they are more beautiful animals. dhe janë kafshë më të bukura. You see? That's why I'm very handsome, because I'm vegetarian. Këtë arsye. Se kam dëgjuar që kur je me diabet, doktorë thonë që duhet ta shmish më shumë. She asked why the doctor said the diabetic have to eat more meat. Doctors Doktor have no idea about health. nuk kanë idenë për shëndetin. They are specialists in how to treat the disease, like mopping yesterday with the water. Ata janë specialistë të trajtojnë sëmundjen, por jo shëndetin. That's why doctors, they die from the same diseases they try to treat. Për këtë arsye dhe doktorë vdesin nga të njëjtat sëmundje që mundohen të You see, trajtojnë. you go to cardiologist Shkon në kardiologu, and he's like this, është mbi peshë and he smokes. dhe konsumon And duan. he says to you, don't look at me. You have to believe what I say. Dhe mos shiko çfarë bëj unë, beso ato që të them. But somebody has said, Po dikush ka thënë, hey friend, miku im, what you're doing ajo që po bën, is shouting more louder to me thret në mua, than what you are saying to me. nga ajo çfarë më What thua. your actions are more powerful than your words. Veprimet e tua janë më të fuqishme se sa ajo që thua. You see, in the city Tregojnë where I më live shumë. in Katerini, Në qyteti ku jetojnë Katerin, I've done all over Greece, but to Katerini some Kam qenë në lectures Greqi. in schools. kam bërë disa seminare në shkolla. And one time I did to the parents of the... Në një rast ndodheshin atje prindrit e And I was talking fëmijëve about obesity. dhe po flisja për obezitetin. And I saw pictures of me when I was 132 Dhe kilos. pa në foto të mia kur isha 130 kg And I was talking, I say, do this, obesity, you know, a good lecture. dhe po i thoja për obezitetin çfarë And do there të was a bëj. mother there, she was looking at me like this. Dhe ishte një mama atje dhe po më shikonte çuditshëm. And I finished the lecture.
Kur mbaroi fjalimi, Then she raised up the head. May I ask you ngriti something? dorën, mund t'ju bëj një pyetje? I said, please. Ju lutem, And she asked me, dhe më pyeti. when you were 132 kilos, Kur ishit 130 kg, what you are saying to the people çfarë ju thoi about njerëzve obesity? për obezitetin? I smiled and said, it's very Qesha simple. dhe thash është shumë e I thjeshtë. was not doing lectures about Nuk obesity. nuk flisja për obezitet, nuk bëja leksion. Imagine me coming here with 130 kilos and Imagino- tried, no matter how good the lecture is, Imagjino mua me 130 kg të vi këtu dhe të you bëj will not seminarin. believe me. Or if I was saying to you, Nëse do të thoj, diabetes, do this, do that, bëj këtë, bëj atë, and finish the lecture, mbaron seminari and I'm diabetic too. dhe unë jam diabetik gjithashtu. It doesn't make sense. It's Nuk- paranoia. Nuk është paranoike, nuk bën kuptim. Other benefits. Benefitet të tjera, You reduce the body weight, ul peshën e trupit, kidney damage, ul Reduction. dëmtimet në veshka, insulin requirement, nevoja për insulin gjithashtu ulet. glycemic control. That means your blood sugar is not very high, very low. Indeksi glikemik është në kontroll. And there are foods that they have very good soluble and non-soluble fiber. Fiber that can be dissolved in water or not dissolved in water. Ushqime që kanë fibra që mund të shpërbëhen dhe nuk shpërbëhen në ujë. Here you see in grams about in fiber, and here the amount and the food. Këtu tregohet sasia e fibrave në gram. 10 dried figs, they have this great amount of fiber inside. 10. 10. Ten. 10 fiq të thare kanë 9.9 gram fibra. Now figs, they have other good substances. Ato kanë brenda dhe substanca tjera të nevojshme. Carbohydrates, Karbohidrate, vitamins, vitamina, amino acids, aminoacide, minerals, minerale, protein. shugar. We're talking about fiber here, okay? Po flasim për Then you fibra. got chickpea, beans, the red beans. The red beans, Red beans. Το φασόλι, το κόκκινο, ρε. fasulet. Not bizelli, fasoli. There are One cup, small cup, një Coffee filxhan i cup. vogël, coffee cup. një filxhan kafe i vogël, This, φλιτζάν cafe. This is the dark beans, other category. të zeza. As you see, Fasole we have an increase in the amount of fiber here. Shikojmë që përbërja në fibra rritet, Soya, soja, red kidney beans, the red kidney si because looks fasole like të kuqe, yeah, tukuche. Corn, gruri, carob. You know what carob is? no. Carob, harupi. Carob. Oh, I don't know. Yeah. Ajaj. Anyway, olives, olives. Këtu nuk e kam parë. Sesame, Ulliri, susami, susami, yeah. Pumpkin, the kernel, the green. Pasatebo. farat e lule diellit, Avocado, avokado, olive oil, vaj i ullirit, hazelnut, vaj pecan, and almonds, all the nuts, bajame, all the nuts. gjitha frutat e You see, thata. nuts, three almonds, Tre- they have 12 grams of good fat here. 3 bajame kanë 12 gram, po nga yndyrnat e mira. They have protein, Kanë they protein, have carbohydrates, Kanë they have karbohidrate, all the package you need. kanë të gjithë paketën që ju Okay. duhet. Macadamia is another kind of nuts. Is okay. Është një lloj tjetër nga frutat e thata. Exercise and diabetes is very important to exercise. Aktiviteti daily. fizik dhe diabeti. Here what you see is people that have developed diabetes and we put them in regular exercise in less than 1 year, shoop, goes Këtu down. shikojmë diabetike që i vun të bëjnë aktivitet fizik dhe brenda 1 year Yeah. dhe brenda një viti rreziku për komplikacione u përgjysmua. The less you move, you exercise, the greater the risk to become diabetic. Sa më pak aktivitet fizik, aq më shumë rritet rezistenca ndaj insulinës. Do you know why the dead people in the coffin, when they put them in the coffin, A dini kur njerëzit e vdekur i vendosin në they në fall, arkivor, they disintegrate. You know? trupi indet fillojnë dhe shpërbëhen, They don't move because they are ata dead. nuk lëvizin sepse janë të vdekur.
If you ever had an operation in a hospital, Nëse ju është dashur të bëni një operacion në after the spital, operation, pas operacionit, the first thing that the doctors try to do is to Gjë- raise you up. Gjëja e parë që doktori të këshillon është të lëvizësh. Why? Because if you are just laying, you get foul. Thjesht Here. you get Foul. Your body starts to disintegrate. në qoftë se nuk lëviz, trupi fillon dhe shpërbehet, ëh, bëhet. So, don't be dead. Move. Kështu që nuk duhet të jemi të ekur, duhet të lëvizim. You see, in the past, we were digging ditches like this, the poor Africans. Në të kaluarën e punonim tokën If you dig on me the krah, earth gërmoni me krah. for 1 hour, you burn 200 to 300 calories. Kur gërmoj me kazme për një orë harxoj 200 me 300 kalori në orë. But today we dig like this. Po ditën e sotme kemi teknologjinë. 25 calories here. 25 kalori. And with cafe and cigarette inside here. Dhe me cigare dhe kafe atje brenda In the punon. past, we were walking to go to school. Në të kaluarën ecnim që të shkonim në shkollë. Today, by car. Sot shkoj me makinë. In the past, I took that picture in Athens. You see, Të pikturën nobody morën goes to Atinë. the stairs. Asnjëherë Oh, nuk merr God. shkallë. When I go to these places, I just walk up and down, and I have seen people, they just take me pictures. Said, oh, a stupid guy. Yeah, he's walking. Dhe kur shkoj në këtë vende, ka njerëz që më nxjerrin dhe foto se shkojnë shikojnë një budalla që nuk merr shkallë. I travel a lot by aeroplane. Fluturoj shumë me avion. And when you have flights that are, let's say, 4, 5, 6, Kur 8 ka hours, fluturime që janë shumë orë, 5, even 6, 7 1 orë, hour, edhe një orë. I cannot do that. So when the plane gets to the height, you know, Kur aeroplani arrin and they say lartësinë just release your seatbelt, dhe që thonë mund të hiqni I ripat, go back to the toilet shkoj mbrapa në and tualeta, I start doing it. I'm doing every flight. e bëj në çdo fluturim. In the past, when we were traveling, my wife and I, Kur fluturoj bashkë me gruan time, my wife was doing, oh, he starts again. gruaja ime Everybody's po gonna see us. fillon prap do e shikojnë të tërë. And you see, 300 people just, 300 Sitting, njerëz që rinin and ulur one guy behind. dhe një që bënte mbrapa në avion stretching. Everybody's standing back. Tërë më shikonin dhe më komentonin, Yeah. They laugh at me. më qeshnin. But today, when you get to the aeroplane, they say to you, move your legs and do stretching, Sot- not to have an embolism, a blood Sot, clot. të thonë që televizësh kemë dhe kështu që mos pësosh një trombozë. Të bëj një pyetje. American lifestyle. Garage, put the Stili car Amerikan. inside, go to the living room. Vere makinë në garazh dhe shko në And dhomën ndënjës. now comes the greatest one. This one. Me That's bukra. not a fake picture, it's real. America Nuk style. është pikturë e Four-wheel montuar. drive, he gets out for a walk the poor dog by car. Nxjerr makinën në shëtitje Okay. me nxjerr qenë shëtitje me makinë. That's the lifestyle. Ky është stili jetesë i amerikanëve. We are done. Unë kam Mbaruam. një gjë, do me thënë që nga që jam mësuar që çdo gjë dua ta bëj me këmbë, në qoftë se unë udhëtoj për në një shtet tjetër me autobus ndihem shumë keq. Bllokojnë fare nga këmbët, jam si She used to Skuso go to do her work everywhere on foot, and when she has to make long journeys, then she has a really problem with her Yeah. legs. Uh-huh. bëjmë shumë keq. She means she get really bad. Yeah. That means he doesn't feel good because he has not to walk. This is what she says. Ndjehesh keq se nuk mund të lëvizësh, duhet të rish. Po, e kam shumë. That's happening. Yeah, me too. That's why I walk a lot. Për këtë At least arsye I'm lëviz trying shumë. I'm doing other stuff as well, but I'm walking. Yeah, walking is good because you E move your cura bën big mirë. skeletal muscles. Sepse ndërton muskull skeletor. Yeah, the more you are, try to remember this. The more you are on the move, the better it will be for you. Sa më shumë je në lëvizje, aq më mirë do të jetë për Okay. ty. Good. Do you have any other questions? Kishit pyetje? Okay. Good. Then thank you. Ju You are free falenderoj. to go. At 5 o'clock in Në the orën afternoon. 5 I will kemi see each fjalimin other. tjetër And tomorrow dhe nesër will be 10 o'clock, not 11 in the Do e morning. bëjmë në orën 10 10. o'clock in the morning, okay? tema për nesër është në orën Tomorrow, 10 on Sunday. të dielën. All right? So, enjoy your food.
Shijoni Don't ushqimin eat tuaj. junk food Mos hani junk food. and have a nice day. Thank you. Ditën e mirë. Thank you.